já que foi um par, a meu venido é antes. Se não diz já está, mo. A zote é bofte mirë, a vete mai. Po dëgjua në gjithë lagjen brëm? Po se, e në gjuhë qënë të gjajtë fundë, parë. A gjuhë kënë i bjenë bëjtë të dhe të në të rjetë, je. Të një bjenë. I zote shpisë, që e këti? Dhëndër. Dhe jo? Dhëndër. A, dhëndër. Follow me.